pas 6 muaj nga inaugurimi, është hapur shtëpia muzeat Gjergjfishtës nga një vullnetare. Shtëpia Gjergjfishtës në fshatin Fishtë të Lezhës do të jetë çdo ditë e hapur nga ora 13 deri në orën 17 në një iniciativë që është marrë përsipër nga infirmieri Ornella Ndoka, e cila është strëmbese poetit që do të ulheq gujdin tuaj ndërsa vizitoni këtë shtëpi. Ornella Ndoka bën dhe rolin e ciceronës. Jam ofru vullnetarisht këto, jam duke qenë se kam edhe si obligim duke qenë që jam strëmbesa Gjergjfishtës. Mundohem t'ju shpjegoj dhe më thënë që tek pjesa që kur ka banuar Gjergjfishta në këtë shpi, edhe tek pjesa që far kemi dokumentat e gjërat që kemi këto. Ornella në shoqëronë të gjitha ambjentet e këti muzeu. Në fillim kemi zonën e ndenjes, është këtu ku kanë qëndru, dhe më thënë, ndërkohë, Gjergjfishta. Kemi disa vëllime të Gjergjfishtës, duke fillu të lahuta malsis, mërizizanave, jerina, edhe vëllime tjera. Ne kemi edhe disa punime të bëra nga ceramika e krajnit, piktura që i kanë dhuru vizitorët. Është dhoma fjetjes e Gjergjfishtës. Kjo shtëpi është shtëpi banimi ku ka banuar Gjergjfishta, ndërkohë pasi është kthyer nga studimet kur ka qenë i rritur. Domethënë nuk ka lindur këtu. Vetë Gjergjfishta ka banuar këtu tek nipi i tij. Këtu kemi rrit vetëm disa nga produktet që ka pas kjo shtëpi. Kjo është një arkë vogël, siç shihet, është e vjetër. Shpresojmë dhe bëjmë një thirrje për gjithë ata personat që mund të kenë diçka që i përkasin kësaj shtëpie ose i përkasin Gjergjfishtës, duke marrë parasysh si libra të vjetër, si poezi, piktura apo skulptura, gjithçka që mund të kenë, i presim me kënaqësinë e sjelljes. Në këtë dollap ruhet me fanatizëm dhe vëllimi i parë origjinal i lautës së Malsisë, i trashëguar brez pas brezi. Është e trashëgume prej stërgjyshit të Mark Fishta, që është nipi i Gjergjfishtës, ndërkohë që vetë Gjergjfishta ja ka bërë dhurat këtë kopje. Për këtë libër, Gjergjfishta ka punu që nga viti 1905, që ka përfundu pastaj në viti 1937. Ka shkohë gjatë, dhe më thënë, ka bërë për këtë. A ka shënime? Këtu ka një shënim, por duhet një person që ta dëshifroj tamam, sepse kuptohen vetëm disa fjalë. Njeriu, muaj i malësisë, i vendeve tanë. Edhe pse ka qenë shumë e vështirë nga pjesa e ruajtjes, nga diktatura, por Mark Fishta ka qenë një person edhe pse ka patur shumë frikë nga paditjet, sistemi e këto, por prapë se prapë ka ruajt edhe ka trashëgu këtë libër. Është kaq i vjetër edhe pak i vrarë tek fletët, nga që ky libër është lexuar dorë në dorë nga shumë persona përpara. Kjo deru hap në orën 13, ka mbritur dhe vizitori i parë, thotë se ndjet i vogël përpara Fishtës. Është me fat do të mendoja gjithë zona që kanë zjerë këtë njeri të shuar të kompit tonë. Më kujtohet thënja e nën Terezës, që me dashurit madhe të bëjmë gjërat vogla dhe në një shtëpi të vogël mund dalin njerëz të mëdhej. Këtë kuptova sa po hyra në një shtëpi kaq të vogël, ama që dikur ka jetuar një kolosi. Kjo shtëpi muze ka vetëm një javë që është hapur dhe vizitorët kanë qenë të shumtë. Ka pas shumë vizitor, duke marrë parasysh si shqiptar edhe nga Kosova. Pavarësisht se Ministria e Kulturës u mjaftua vetëm me rekonstruksionin e shtëpisë së Fishtës, të cilën e inauguroi në muajin tetor të vitit të shkuar përmes një ceremonie të blinduar, ku nuk u lanë të hynë brenda as pasardhësit e Fishtës, dyert e saj për vizitorët u hapën vetëm pak ditë më parë me vullnetin personal të pasardhësës së tij. Ndërsa një biznes agroturizmi zonës ka marrë përsipër të pasuroj me dokumenta apo elementë që mungojnë në këtë shtëpi muze. Për të bërë mundur, ka nisur bashkëpunimin me muzeun Marubi.